Jemi rikthyer me pamjet të drejtë për drejtë nga stadiumi Arena Egnatia, aty ku Erzeni e Vllaznia bën gati për startin e pjesës së dytë. 0-0 fraksioni i parë i lojës me raste tentativa për të dyja skuadrat, por pa arritur gjen rrugën e rjetës. Do të jetë Erzeni në këto momente që do të luajë topin e parë. Me sa shoh nuk do të ketë asnjë zëvendësim për asnjërin prej skuadrave. Të dy trajnerët, me sa duket, ju kanë besuar zgjedhjeve të para që kanë bërë. Me konfirmimin nga dy asistentët e tij, më pas nga dy portierët, arbitri kryesor i takimit për të dhënë startin kësaj sfide pjesës së dytë. Ka nisur sfida. Provoi Erzeni të rikuperoj gabimet e bëra në pjesën e parë, ndoshta për të mos lënë aq shumë hapësira, por të mos lënë aq shumë mundësi për Vllaznia. Nga ana tjetër, Shkodrana do duhet të shtojë një marsh më tepër, mbi të gjitha në saktësinë e veprimeve. Mjaft mirë topi fituar nga Karimanovi, që ka ai mundësinë, por jo hapësirën. Vjen krosimi, Zeka godet me të majtën, jashtë shkon topi, çfarë shans Timoni. E shohim edhe një herë, arriti të krijojë hapësirën. Amir Karimanović, e më pas Zeka nuk e ka saktësinë për gjetur kuadratin, por gjithsesi premtuese edhe kjo pjesë e dytë për dy skuadrat. Vjen krosimi që në zonës, nuk arrin Sadiki, largojnë mbrojtësit e Vllaznis, por topi mbetet aty edhe njëherë. Krosimi nga krau tjetër, në dy momente largohet Reziku, provon Maliqi të mbajë përpara skuadrën. Balaj provon me njëherë dhe presim, mjaft mirë topi në krau e majt. Zogaj do duhet krosoj, nuk e ka hapësirën. Maliqi me një gruda i shkomër të përpresinge, Mala gjithashtu Migone shtypë për para, tani më Agim Zeka provon të kaloj për balë Hakajt. Edhe njerë topi prekur me sa duket nga Boshnjaku. Ndronduar, jo, do t'jetë për Vllaznin. E ka ndryshuar arbitri. Kishin arbitri kryesore që ka vendosur për rivënin me duar. Tani më ka një faul shkaktuar nga Bekim Balaj në dhënë të Maliqit. Fair play, sigurisht, nga një lojtar si Balaj, shkon me një herë dhe kundërshtari për të parë si është gjendja e tij. Ky është momenti. Nga kjo pamje duket që Balaj ka vendosur këmbën në tokë pa e prekur kundërshtarin. Shojmë. Ndoshta, nuk e di, thjesht vendosja e keqe e këmbës nga Maliqi ose në mënyrë indirekte mund ta ketë prekur, ndoshta edhe me gjua. Gjithsesi, për fat mirë, asnjë shqetësim për Maliqin, për te asaj goditjeje. Alba tek topi, gruda i vetëm që ndron si mur. Vjen krosimi nga Alba, largohet Reziku. Edhe njerë, provon të vetët në sulë në skuadra Erzeni dhe ka nisur mirë këtë fraksion të dytë lojës. Migone në kraun e majtë. Topi tek Komolafe, pa mundur të vjetë në zotrim dhe ati topi. Synohet gruda, mbyllet mjaft mirë nga Maliqi. Edhe njërë kuj fundit, provon të shtyrë për para. Karimanović rotullohet, është shumë larkë zonës. Nuk gjena së këndë të lirë përveç Maliqit. Në praba vijë, Duart Roket, Deli Alisi. Shtyrë Sadiki për të dhënë metra skuadrës me këtë top. Në kraun e majtë për
Mihanën, provon të futet në zonë, Mihana, kryon të djathën, goditja, devijohet e më pas se Sin Haka i pastron zonën, por ka një dorë lartë e pozicion jashtë loje. Me gjas, momenti i pasimit për Mihanën. Ky është pozicioni prej nga ku Mihana është akorduar në pozicion jashtë loje, ka përfunduar aksioni e më pas ka ardhur edhe akordimi i pozicionit pa rregull. Me një arsul në krahun tjetër, Çoba provon të shtyjë deri në fundore. Zogaj tenton ta mbyll. Me këtë fundit që ka prekur topin, rivënia me duar i takon Erzenit. Juric. Shtyn përpara, pason për Esin Hakaj në krahun e majt. Tentohet Mala, megjithatë Sadiki është më pranë topit. Pamundur të shërbejë për Migonen, topi shërbyer për një tjetër numër 17. Është Bosniaku, ai që shtyn përpara në krahun e djathtë me Çobën. Smiley. Vjen krosimi, kjo goditje. Shkoi ngjitur me shtyllën. U nisi një krosim, por në fakt tentative me një ashtë me drejt portës, se shojnë dhe njerë, ajo e majtë, rezikshëm. Vlasnia në këto momente. Luajnë toka si topin, lojtarët e Erzenit, Dela, i pasim për Maliqin, mundësia e kundër sulmit është për Erzenin. Mihana shërbehet në krahun e majt. I vjen edhe Zogaj, si ndim, dublohen krahët në këtë pjesë të dytë, tek Erzeni, kërkon drivin e lojës, trajneri Delia Lisi, më shpejt, një veprim të tillë, Migone, shep për para për Komolafen, por Qarri, mjaft mirë me ndihmën e Juric që ka bllokuar me trup sulmuesin. Portieri Vllaznis kërkon pozicionimin e skuadrës për të nisur një top. Tokazi tek Stojanović, Smiley kombinojnë të dy me njëri tjetrin. Kërkoa Çoba, i hap udhët i topi mjaft mirë, shtyn për para, shumë aktiv Çoba në këtë ndeshje, provon të ndroj lojë për Grutën, në kraun tjetër, Maliqi, me shumë zgjuarësi, e nxjerr nga e trajektoria kundërshtarin, me pozicionimin e ti, Joric e shtyn për para, por Sadiki, fton në anën tjetër, sulmuesin e Erzenit, pa mundur, sepse Hakaj është në pozicionin e duhur. Bosniaku nuk e merë si që duhet, por arrin të mbaj brënda vijave. E tani më është Çoba i që ka fituar këtë rivënje me duar. Komulafe mund të rëmbende një top pa mundur. Është ta për fare pak centimetra Gruda shërbet, me gjithë dhe Sadiki ndëpret u dhe ti vertikalizimi, Migone Alba është Karimanović, më falë një shtymë për para dhe në më Zogaj, ka apsiren i vjen dhe Çoba nga pas topi për Mihanën për balë Smailin e Çobën këj funde dhe devjoj me trup Hakaj nuk ka të ndalur ndeshja. Nuk është i sakt pasimi për Hakaj nga Gruda. E gjatë të Gabone dhe Sadiki. Por mjaft mirë Alba. Më falë është Zeka i që e merë dhe tovë dhe pason për Albën. Atanda. Nuk pajtohet asë njëre për skuadrave me këtë rezultat. Po prodhojnë lojë me një ritëm të lartë edhe pse
me shumë gabime në pasim, për mbi të gjitha në fitimi i dikton këtyre lojtarëve për të gabuar. Maliqi gjenë thirë Atandën në qendër të mbrojtjes. Zoga e shkon deri në fundore. Ka një devijim të topit, por jo, është vetë prega e fundit nga Zoga e në mënyrë të pavullnetshme, por i vënë me duar i takon Vaznis, që do të provojë të dalë nga ajo zonë. Smajli me topin e duar, merr me qetësi pret pozicionimin e tetive. Provohet kjo diagonale për Krudën, por e lë topin Maliqi, aty ku është Sadiki. Kombinon me portierin Puja, i detyruar të luaj me këmbë. Gone, mjaft mirë në momentin e parë, por Balaj ndërhyn për të rëmbyer topin. Edhe një herë Bekim Balaj fiton atë duel forcë. Maliqi provon me këtë top të gjatë. Hakaj, mjaft mirë veprimi i tij për t'ia vuru topit. Shnjaku ndron lojën me Smiley në krahun tjetër. Ato Atali Voda pa mundur sepse Atanda lexoi gjithçka. Mihana me kokë për Zogaj. Vion loja. Dhe njerë Mihana e Zogaj. E kanë fituar duelin, e kanë fituar topin. Për Smiley mbylli për një moment. Për Shnjaku. Kërkon Malën, mjaft mirë Mala. E sat Mala i shpëton bulimit parta Tandës që nuk i ndahet. Edhe njerë njërët zonës. E sat Mala. Kthehet pasit ku i vjen e Sin Hakaj. Në momentin e parë nxori topin, por jo në të dytën aty ku Karimanovic me qetësi do duhet nxjerr përpara ekipin tani më. Por e bën në mënyrë të gabuar duke dhuruar topin tek Vllaznia. Edhe një herë Shkodranët. Atanda ka larguar topin Zeka, është shumë larg pozicionit të tij dhe gabon krejtësisht me këtë top nisur për Kongo Lafe i pashërbyer në këtë ndeshje të sotme. Boshnjaku ndron lojë në kraun e djath. Me Çobën provon dalë Vllaznia për para. Mjaft mirë Çoba deri në fundore. Bën krosimin por blokohet nga Zogaj edhe njërë. Topin e ka ansori i Vllaznis. Po pasura bëjë devijim jo thot ansori. Do tjetë vetëm rivonje fundore. Të kollë logari Deli Alisi për të tit. E me njërë koha për të pasur zëvëndësime. Mazdruk do tjetë në fushën e lojës. Gjunes Mazdruk do të marë pikërish vëndin e Pol Komë Lafes në hije në ndeshje në sotme. Marokeni i lindur në Francë, 180 cm, 7 lartë me një fizik konsiderueshëm. Lojtari 27 vjeçar do të jetë një tjetër përforcim për të ardhur në ndihmë skuadrës së Erzenit në repartin avancuar. Ka një faull që i takon Shiakasve. Sezonin e shkuar e qenë pjesë e Rapidit Bukureshtit, ndërkohë ka luajtur edhe në Zvicër me skuadra si Chiasso apo Lugano. Mirë po, në sezonin 2013-2014 numëron një takim me Juventusin, janë fushën e lojës, por në bankin. Nuk ka shumë gola në palmaresin e tij, megjithatë Balaj largoj me kokë edhe njërë, provon Alba, pa mundur, që kaloj e Sin Hakajn, Kruda, tenton, dhe rikur Maliqi, mjaft mirë në dëpretu dhe të sulmi, Sadiki, Kalimanovic, Gone, Atanda,
shtyn përpara e Zeni. Në këtë moment është e gjithë skuadra e Vlaznisë gjysmë fushën e saj. Hakaj lecon mjaft mirë atë top për të nisur përpara Malaj, në shtyn shpejt. Gruda e Bala i vinë ndihmë. Zgjedh qendrën sulmuesin, mjaft mirë kalimi, por jo Atanda e ka mbyllur në momentin më të mirë të mundshëm. Atë kur pikërisht Bala i mund krijonte pozicionin e goditjes. Fantastik qendrëmbrojtësi. Nigone Zeka shërbehet në kraunë e djath, por nuk ka hapësirë. Zgjedh qendrën Karimanović, shtyn përpara mes fushorët. Nigone gjithashtu. Edhe njëherë Zeka, Karimanović, Alba provon të vertikalizojë për Mihanën, i del topi këtë fundit, nuk arrin të vihet në shërbim. E në zotrit dhe topi, Smajli lërgoni një zonë ku është Atanda, e mërë miqetësi, sotit që Atanda. Sadiki. Në majta, sulmi Erzeni, topi në qender, nuk shërbet Mihana, e më pas lërgojnë topin. Vetarët e Vlaznis. Punohet për një moment Boshnjaku. Smajli. Kërkon të diktoj ritmin tani më skuadra e Vllaznisë, sigurisht për të menaxhuar zotrimin e topit. Alivoda minon në Smajlin, i cili kërkoi vertikalizimin e Malas. Gjithatë e priste ndoshta më shpejt pasimin Mala ose në një pozicion tjetër. Sadiki. Maliqi, mjaft mirë shërbet dhe ka hapësirën, avanco për para, Bekim Maliqi. Mazruki vjen në ndihmë, gjen sakt Zekën. Ky fundit ndron rolet, vjen në qendër, edhe njerë Maliqi në një pozicion jo natural për të, krosimi, ergohet nga Smajli. Devimi me kokë, i Maliqi dhe shtika buar, për askën nuk shkon. Në Hakaj me topin duar, në vjohet edhe njerë nga Gruda, por Nigone gjen Atandën, e më pas Alba gjen Sadikin. Nigone ka shqetësimin e Boshnjakut. Një duel në unë 17 fitohet nga lojtari Erzeni për plan të parë, dërrira nga pas e gabuar nga mesfushori i Vllaznisë. Alba, mjaft, mirë, topin kraun e majt, aty ku shtyn Zogaj, për të dhënë mundësin Mihanës, t'i afrohet zonës, Karimanović, dhe duhet gjej hapësirën, nuk arrin të shërbejë për Nigonen. Boshnjaku e mban topin, Smajli. Çoba. Edhe njerë, kombinimi mes ansorëve dhe djathë të skuadrës së Vllaznisë. Juri që ka hapësirën dhe duhet shtyjë për para. E bëndi që ka t'il edhe pse duke rizikuar Gruda. Mjaft, mirë kalimet e ti. Po i largohet shumë zonës. Me gjithë dhe në zotrim e ka topin. Kryon në mundësirë e krosimit që dhe zonës. Balaj me kokë. Nuk i jetë do të forcën e dur ati topi. Edhe njerë, Sadiki. Atanda. Provon me këtë top diagonale për Mihanën. Zogaj.
Edhe njëherë Mihana në ansore, provon të shtypë para, ka shqetësimin e Smailit për ball. Mihana, mjaft mirë gjen Migonen. Fton Zeka në hyrjet zonës. Krijon Smajtën, Godze devijohet nga malja, i bllokohet ajo goditje. Rada për Çobën që të dalë në këtë kundër sul. Smajli gjithashtu i vjen në ndihmë krahun e djathtë. Shtyn Vllaznia me forca të shumta, topi bllokuar nga Zogaj, do të ketë një rivënie me duar. Është ndërprerë loja, ndoshta për këtë episod Balaj për një moment pretendoi prekë topit me dorë nga Atanda. E pikërisht këtë episod po e verifikoi në sallën e varit. Enea Jorgji është tani më në shërbim për të gjetur pozicionin ideal nëse është prekur apo jo topi me dorë. Kjo është pamja se cili e krijon një ide, por ai që vendos do të jetë Enea Jorgji. Nëse do të thrasë apo jo arbitrin e fushës Olsid Ferataj. Zeka e Sadiki e përfaqësuesit e Erzenit dhe themi në të takim me arbitrin, ndërkohë Stojanović apo Shtjaku ndjekin. Çoba Alivoda gjithashtu, teksa Balaj largohet. Në pritje edhe Deli Alisi. Qativ Osmani e Tefik Osmani të dy që ndrojnë me sytë në telefon për ta parë edhe ata vetë se çfarë po ndodh. Ferataj që ndronë ende në pritje, po merë gjithë kohën e nevojshme edhe në Jorgji për të parë pozicionin e ati dueli. Nuk lejon as kënd t'i vijë afër. Ferataj qëndron vetëm në pritje të vendimit. Është momenti që Jorgji komunikon me arbitrin e fushës. Edhe njëherë, krosimi nga Gruda. Ky është dueli mes Balajt e Atandës. Shenja e varit. Do të shkoj të shoh vetë. Olsid Ferhataj bën shenjën e varit, është thritur për ta parë vetë. Minuta e 68 e takimit. Kërkon interpretim mbi gjitha një episod i tillë. Tefik Osmani provon të bëj edhe ai movjolen e tij, sigurisht është moment ku një milimetër mund të bëj diferencën nëse është prekur apo jo topi nga ajo dorë e majtë Atandës mbi shpatullën e Balajt. Ky është episodi
E në fakt tek Vlasnia topin e kanë vendosur pikërisht në pikën e bardhë të penaltis si një supremaci, si një shenjë fati për disia pikërisht fat që arbitri Ferhataj të drejtoj gishtin tek ajo pik. Qëndron ende në pritje Ulsid Ferhataj. Moment për të verifikuar në detaje, ende nuk e ka marrë vendimin. Arbitri 37 vjeçar për Vlasdin është ndeshja e 6 që arbitron. Dy barazime, tre humbje, Shkodranët në drejtim të ti, ndërsa Erzeni ka një fitore, një barazim e dy humbje. Ky është pikërisht episodi nëse dora e majt e Atandës prek apo jo topin në atë duel me kokë të mbrojtësit dhe sulmuesit të Vlasnis, si dhe Erzenit dhe sulmuesit Vlasnis, nëse duke të kanë humbur durimin të gjithë, si nga Vlasnia, ashtu dhe nga Erzeni me të drejtë, sepse po zgjat pa fundësisht. Shohim, Ferhataj duket se debaton ose shpjegon regulore, nuk ka penalti, vion loja. Olcil Ferhataj shpjegoj me gjestet dhe trupit, të pak të në shukuptohet, që shpjegon edhe për salën e varit dhe për kolegët e ti në fush, pse nuk bëhet fjalë për një penalti, të pak të nga gestikulacionet e bëra, sepse nuk e kemi ende fatin të dëgjojmë komunikimin që bëhet mes arbitrave të fushës dhe atyre të varit. Vjen krosimin e duar e ka Bruno Puja. Në disa kampionate europiane do të ketë mundësi që pas le të themi përfundimit sezonit të zbardhen edhe bisedat mes arbitrave në sallën e varit aty të fushës, se ndoshta në një moment të tillë mund të vijë edhe arbitrimi shqiptar në të ardhmen. Faul në dëm të Esat Malës. Gjithsesi aplikimi i varit e reshton edhe kampionatin shqiptar të futbollit mes shumë e shumë kampionateve elitare në botë që tashmë e kanë përqafuar këtë teknologji. E prej ditës është publikuar edhe në faqen zyrtare të Federatës Shqiptare të Futbollit vendimi i institucionit të futbollit të Shqipërisë që edhe disa ndeshje të kategorisë parë do të jenë nën kujdesin e varit, pra me aplikimin e tij. Goditja e fortë bllokohet, provoi Alivoda nga jashtë zonës, megjithatë me shumë fanella të bardha të rezervit nuk mund kalonte ai top. E 73 minutë luhet, Erzeni 0, Vlasnia 0. Çoba provon pa mundur. Edhe njëherë i vënë me duar që i takon Shkodranëve. Smiley. Edhe njëherë mbrojtësi i gjatë. Vjen momenti për një rikthim tek Erzeni. Kadriu do të marrë minuta sapo topi të dalë jashtë e do të jetë pikërisht në vend të Redon Mihanës. Zeka, mund të jetë goditje. Stokazi i top jashtë shkon. Mes duar drukitjesh
do tjetë në fushën e lojës Kadriu në në 7 në Benjamin se skuadrën në edicionin e kaluar Florian Kadriu 27 vjeçari ishte pjesë e skuadrës Kazakistane të Atajarut pa pasur mundësi të lërë gjurëm vetëm 123 minuta ndërkohë që me Erzenin vjet 32 takime të zhvilluara 1624 minuta Gruda vjen topin Mala ka mundësin e sulmit, Malja zgjedh me kraun e djatë pasimin për Çobën, në zonës, provot kryo e pësiren, Zoga e shqetson, edhe njërë Smiley, krosonet majtën, Atanda, largon me kokë, mjaft mirë, topit e ka Driu, por nuk arin ta marë si që duhet, ajo finte e Mazruk, nuk e qoj saktësisht e ka Driu, topin Juric, Edhe në zonën e Balaj, dhe ullë mirë me Gjoks Balaj, po e largohet shumë zonës. Nuk është qërbyrë sa duhet, krye gole shunuesi me 11 gola, Bekim Balaj. Përsimi Çobës, në shtyllën e dytë Gruda, nuk ja del Maliqi, e lë për Grudën me kokë edhe Atanda, nuk e largohet nga zona. Maliqi e Gruda, ky duel me styre, topit e ka Hakaj. Edhe njërë, shërbet Gruda, lë apësir topit, krosimi me të majdën, Jargona Tanda edhe njërë tjetër e fitona i duelin Nëmësia kundër stulmi të shperë Zeni Zeka Provon të gjej stulmue si mjaf mirë Mazruk Qërbet kalon Në momentin e parë kryon apsirën Qëpar godinje e dobet Por nuk vlen aksioni Greduar të lartë me të drejt Mazruk Por ka qënë një pozicion i ashtjoje Me gjitha të sake qardhe pra të finalizim. Qfar finte bëri në momentin e parë në dëmë të Milos Stojanovic. A ty ku të gjithë për i të në goditjet. Sulmo e si usë gjate ndë në ko. Endo shta për emocionit e gjithë pranishme në këtë stadion, por jo vetëm edhe ato që në ndjekin e ekranin. E MCN televizion. Më mirë që nuk shënoj, sepse ai pozicioni është loje më pas, do të dëmton të shumë emocionalisht, çdo tifoz. Mazruk edhe njerë, nuk ka faul, pra të ndëryrët Juric. Provon Alivoda, e mban topin. Smiley, kroson drejt zonës, në shtyrën e dytë, duke është Gruda, por... Më parë, Bruno Puja, në duar e ka topin. Qëja kundër sulmit për Zekën, por nuk pjetë në shërbim dhe di topi. 20 janar 2000, datimbja e Bruno Pujës, sot feston 24 vjetorin, e deri më tani. Po e bënë më smirëni, Dodaj do tjetë në fush për skuadrën Shkodrane. Kevin Dodaj, një futbolist i datlindjes 2005. Maliqi kërkon gjithë Zekën, gjithë atë është më i shpejt dhe më i sakë Lorik Boshnjaku. Hakaj. Blokohet tentativa e tje, do të këtë rikërim e duar, por mbetet në atë zonë të ngushtë. Vaznia, Erzeni do të provoj të mbaj në gjusë për fushën e vetë. Trenerin Osmani kërkon logarit e garbitri 4, se nuk përkryet zëvëndësimi. Do të dalë Çoba, ka zhvilluar një ndeshje me të vërtet. Mjaftë mirë Çoba, del me zduar të rokitjesh, sa shumë aktiv gjatë këti takimi. Se ka lufton, por Juric është më i sakt me topin.
Stojanovic provon nxjerr përpara bala i devijimi me kokë që vetëm Albën. Karimanovic nuk e ruan dot topin më i sakt. Lorik Bokshnjaku që nxjerr përpara Vllaznin në këtë kundërshtim, bekim bala i shërbehet në krahun e majt. Topi në qendër për Grudën. E ka mundësin, por nuk do det. Sot i Gjatanda e dërgon në goditje nga këndi. Çfarë aksioni për skuadrën shkodrane. U vënua shumë në atë mundësi goditjeje. Ildi Gruda. Shojnë njerë shërbimi, mjafti, mirë i bekim balajt. Arin të gjej, shokun e skuadrës. Teksa kronometrohet minuta e 80 e takimit. Kjo mundësi nga këndi për shkodranët, vjen krosimin që dërë zonës, lërgojt Reziku. Zeka ka marrë një goditje, por është ngritur për fatë mirë, nuk asë gjë. Vion kundër sulmi i Shijakasve. Shkon Kadrio në kraun e majtë, por Smajli mbyll mjaft mirë. Edhe 10 minuta nga koha e rregullt, por ndoshta shtesa do të jetë shumë e gjatë pikërisht nga ajo ndalesë për shkak të episodit në sistemin VAR ku u pa e ustër pa ai moment i prekjes apo jo topit me dorë nga Atanda në atë duel me Balajin. Vjen sulmi i Erzenit, ka shtuar marshin skuadra Shijakase. Maliqi Migone me një goditje nga Malaj e tani më vërshëllehet. Do të jetë goditje dënimi që i takon Erzenit. Deri Alisi provon të instruktoj lojtarët e ekipit të tij. Fantazisti Amir Karimanovic tek topi. Ndërkohë shtat lartët vjen në kufijnë të zonës, e vendos lart mbrojtjen edhe Vllaznia. Vjen krosimi drejt shtyllës së dytë. Largohet Reziku. Mjaft mirë Milo Stojanovic. Atanda nuk arrin ta shërbejë siç duhet. Kadriun bllokohet nga Smajli. Do duhet të ketë një rivënim me duar për Vllaznin dhe jo për Erzenin. Sinuat Balaj, në gjithë të Sadiki, letësisht e ullë me kokë, mjaftë mirë për Albën. Maliqi, dronë lojë edhe njërë tjetër, saktësisht e Kadriu. Në dy ko, Arin të shfrytëzoj për Zogajnë. Atanda. Gjatë gjithë kohës Deli Alisi kërkon gjërësi nga Zeka, i cili futet drejt qendrës. E kundër të asaj që kërkon trajneri. Si nga Kadriu, ashtu edhe nga Zeka, kërkon gjatë gjithë kohës që të dy ansorët të qëndrojnë sa më shumë në ansore për të krijuar hapësirë mes mbrojtjes së Vllaznis. Edhe një herë, goditje dënimi që takon Erzenit. Mundësia kundër sulmit është tani më për Vllaznin, ka pretenduar një faull lojtarët e skuadrës Shijakase. Por vjoj lojën arbitri kryesor për atë ndërhyrje në dëm të Karimanovic. Alba kërkon di këtë lirë, gjerë Migonen, të vitek Maliqi. Zeka avancon më tej skuadra Shijakase me Migonen, rrotullohet. Ka një faull në dendë të tij. E mundësia për të krosuar drejt zonës, se për të rrezikuar diçka tek Shijakasi. Pikërisht do të jetë Migone që bën vend për Takajn. Merr dhe bekimin e fundit nga Deli Alisi. Duhet rukitet edhe Rodrigo Migone. Arlin Dakaj në fushën e lojës.
Largohet Karimanovic, ndoshta do të ketë një skem, shojmë Andrej Alba dhe Topi. Por më parë do të ketë një zëvendësim ndoshta edhe tek rradhët e Vllaznis. Sala në fushën e lojës që do të marrë vendin e Alivodës. Eslit Sala në umitet. Vjen krosimi, qendër të zonës, largohet Reziku. Më gjithë të mbetet në sur në skuadra e Erzenit. Provojt edhe njërë këtë diagonalin që ndërë zonës. Largohet nga Hakaj në këtë moment. Zeka. Provojt të dribloj me s'dy lojtare. Shmi aftë mirë, topi për Karimanovic. Edhe njërë topi këtë e drejtë qëndrës. Aty ku Bëshnjaku fiton këtë faul. Esin Hakaj. Provojt të shtyj për para. Gruda. Nuk ka hapësirë, provon drejt qendrës, shërben edhe njëherë për Hakaj, më i fortë se çdohet ai top, megjithatë Hakaj fiton në zgjuarsi, këtë godinë nga këndi, duke e përplasur topin në këmbë Maliqit. Mala dhe topi. Një pobëdohet zona. Një krosimi, Buja. E në aty, topi në qëndër. Realizon Vllaznia. Miro Stojanovic zhbokon sfidën. E 87 minut. Erzeni 0, Vllaznia 1. Një gabim në zotrimin e kitopi e shojmë Bruno Puja nuk e mban do topi në duar i pa fat portieri. Shblokohet sfida Erzeni 0 Vllaznia 1. Ata që nuk e bëjnë sulmuesit në këtë moment fatin e kata, shtytër e drejtës, një qendër mbrojtës. Të pa fat Shiakasit, se shumë raste për të krijuar, e vjen një moment i tillë për të pësuar golin. Sigurisht merita e Vllaznis, por ai episod dhe shi e qidhur. Zogaj. Arin të shërbej për atë andëm për të shmangur atë rëvënjansore. Katriu, mëtej Zogaj, shtymë për para, por topi ka dalë më pari ashtë vija dhe kufizue se një kurajon Deri Alisi. Dërkoj që edhe Osmani ka diçka për lojtarët e ti. Edhe një tjetër, një rivëni me duar për skuadrën shkodrane, Mazrup nuk arin të mbajt do topin. Kjo është momenti, pikërisht në kokën e ti, është përplasur topi. Ata e që Bruno Puja nuk arin të zotronte. Episodi pa fat për portierin e skuadrës Erzenit. Në ditëlindjen e 24 të tij. Shërbehet Hakaj, krahun e majt, nuk e mban dot brenda vijave kufizuese.
Aliqi me topin e duar kërkon di këtë lirë nga shokët e skuadrës. Gjen Zekën. Nuk ka faul, thon arbitri, duhet të vijoj, shërbehet mala, emocia kundër Sulmit, por Atanda me Salet si e ka bllokuar Dakaj, e shtyn për Maliqin. Ka një faul me tjetër numër 8. Eslit Sala, i cili ndëshkohet me karton të verdh. Edhe në pak minuta në fushën e lojës, është ndëshkuar me të verdh. Kalimanovic të topi, vjen krosimi i drejt qendrës, Sadiki del huq, më pas ka një faul pikërisht shkaktuar prej tij në dëm të Balajt. 7 minuta shtesë. Edhe 7 minuta në dispozicion të Erzenit për të bërë diçka që të mos dalë pa pikë. Ndërkohë, edhe 7 minuta do duhet të rezistoj skuadra e Vllaznisë për të marrë maksimumin. Faul në Sulm, shkaktuar nga Balaj. Aliqi e luan shpejt topin. Alba. Ka shqetësimin e Balajt. Edhe njëherë topin në të djathtë për Zekën. Provon të shërbejmë njëherë Maliqin. Ky i fundit. Nuk ka hapësira. Dakaj. Sadiki. Provon të vertikalizoj mjaft mirë. Për Kalimanovic. Edhe njëherë Maliqi. Dale dai top. Gruda e Sadiki. Faul është dhe kartoni verdh për mbrojtësin e Erzenit që sot duan me shiritin e kapitenit. Shohim dhe njerë ndërhyrjen. Në disa episode, disa nga momentet më të mira edhe këtë takimin, por edhe reagimet e Delia Lisit apo të lojtarëve. Momenti i largimit nga fusha e lojës për Komu Lafe në hije në këtë ndeshje. Episodet e reagimeve të ndryshme të lojtarëve për momentet e caktuara shohim komunikimin e Maliqit me Atandën. Apo keqardhje për momentet e caktuara. Do të vijoj me një goditje dënimi që i takon Vllaznisë pas kartonit verdh të marrë për Sadiki. Kërkom sa duket me ndimin e parë dhe drejtori të Fik Osmani. Ka pasur një episod pa këndshëm edhe në dëm të ti apo të stolit të Vllaznisë. Juric. Do shta do të bëj vënd. Qojm. Do dalë Gruda.
të gjithë do të jetë pusi. Po ishte edhe Juric aty pranë arbitrit 4, të shohim. Pak minuta edhe për pusin. Tjetër lojtar i rinë mosh Gedjan Pusi, datëlindjes 2002, Hakaj shërbet mirë në krahun e majt, njas mirë kalimi në dëmtu Maliqit, vjen krosimi në shtyrën e dytë, mundësia goditjes, Atanda shmang një gol sigur në vijën fatale. Vlasnia pranë golit dhe nokautit, Takaj. Tani më ka detyrën për ta ruajtur këtë rezultat. Zeka e humbet leta të top, nuk e kontrolloi siç duhet. Alba i shtyn gjithë përpara, ndërkohë që edhe Sadiki ka dalë në zonën kundërshtare për të pritur krosime nga shokët e skuadrës. Sala provon të avancojë, topi për Balajin. E kanë shërbim. Edhe njëherë, topi për drejt Salës, por nuk shfrytëzohet. Puja. Luan në këmbë. Katriu. Provon të kaloj në dëmë të Smajlit. Jemi në minutën e fundit, kohës shtes. Në rast se nuk do të ketë ende shtes, për shtesën, pikërisht pra Dovonez. Pak qasë të vëmë parë, pas sa ndërryrjet e Sadikit. Zeka, çfarë hapësire ka me topin këmbi, drejtohet zonës. Drejt zonës Zeka e mban ende topin. Gjent lirë Zogaj nga krahu i majt, goditja, devijohet dhe bllokohet. Pastrohet zona. Mjaft mirë nga Pusi, Balaj provon ta nxjerrë ai tani më përpara skuadrën. Dodaj, Gaboj me Atandën që bllokon gjithçka. Karimanović i shtyn gjithë përpara. Dakaj. Topi tek Zeka në krahun e djath. Maliqi rrotullohet mirë në hyrjet zonës. Kërkon hapësirën Maliqi e gjen për ta hedhur një top drejt qendrës. Goditja mbi krahun e portës. Çfarë ka humbur Mazruf e 98 minutë nisë të kronometrohet. Një shans i ardhur për të barazuar për Erzenin. E gjeti mirë topin e ardhur nga Maliqi, por nuk i dha trajtorin dur atij topi. E me të drejtë, kjo është keqardhja për Alfred Delialisin. Tani para për trajnerin Çati Osmani. Mbi të gjitha instrukton lojtarët e rinj që janë aktivizuar në këto minutat fundit për detyrat që të duhet bëjnë. Tanda, shtyn dhe jërë topin për para. Sadiki e qonë në zonën e Kadriut, blokohet për i fundit. Qojnë, ka faul në hyrjet zonës. Ka faul në hyrjet zonës, në kufin të zonës. E shojnë dhe njerë. Shtu është jashtë zone, shpenguar nga Smajli. Një shans për Erzenin, nuk ka të mbaruar kjo sfidë. Ndërryja e gabuar e Smajlit në dëmë të Kadriut. Jep edhe njërë tjetër një mundësi shijakasve për të thënë fjalën e tyre të fundit në këtë takim. E ndoshta do të jetë një nga episodet e fundit. Patëm një pretendim momentet e para lojtarët e Erzenit, por me të drejtë arbitri, sepse distanca ishte konsiderueshme nga vija. Gjithsesi, për rastet të tilla do të kishte
një verifikim nga Sallajvarit, pra në rast se do të kishte një dyshim nëse topi është brenda apo jashtë zonës, nëse falli është brenda apo jashtë zonës. Shohim. Karimanović tek topi. Goditja e Zekës, mbi traun e portës, e kaq mjafton. Ezeni 0, Vllaznia 1, 5 fitore radhazi. Shkodranët nuk kanë të ndalur. Maj një 3 pikësh të artë në një transfer, por ball një kundërshtari shumë të vështirë. Gjithsesi, ai episod i minutës së 87 i jep të drejtën Shkodranëve që të festojnë për një fitore të rëndësishme.